vendosën për veçgishtin, por kjo blokohet nga Etna Recepi, kundërshtim më shpejt i ekipit Musafir, dhe përsëri kemi atje ndërhyrje të Recepi, Etna Recepi që kërkon treshin nga distanca dhe gjen atë. Uka ka rrëmbyer këto. A do ta përfundojë këtë aksion ashtu siç di vet? Blokada e suksesshme e shtat lartë se Etna dimën e saj të dytë. Dhe ja tani një kundërshtim më shpejt që shfrytëzohet për brekulli nga ana e Tia Tuhinës që u pasakta në të një dytë, për ja, shenje, sa shtatë lartë, është atje Etna Rina. Ja, sa fuqishme, sa shtatë lartë, të regohet atje, vetë më huë se Etna. Bravo, Recepi me këtë përtim të saj, shumë mirë aty, asiston në mënyrë fantastike, Etna Recepi për hetemin kjo e penguar shënën pikën. Ja, gashve ishte ajo atë mundëshirë atë me topa, një asistimi mirë Etna Recepi. 6 Etna Recepi, 7 Tia Tuhina, për cilën këtë ras kanë shënuar skuadra. Në të ishte e mirësarë, si këtë realizon të treshe ekipi. E, bashkë, shumë, sa, ja, shini dhe tani, sa bukur të përton, por i mungon e finalizimi. Gashi, blokohet Gashi aty për mrekulli nga Etna Recepi. Dhe tani Tuhina,